Avi, prit se ke për të na thënë. Ajo më zgjodhi mua që ta bëj këtë lojë. Jam munduar t'ia marr të Pra gjitha pas të porositë parit dhe do jap flas pak me maksimumin për të Avin, marrë Silvi gjithçka. të lutem. Të shohim ç'na ka bërë Avi. Avi, vrapon Avi dhe merr porositë e zonjës se fillon nga televizori që Avi e ka ndjekur me vëmendje dhe ka bërë menjëherë një vend në karrocën e tij për të futur dhe elektroshtëpiaket e tjera, ka marrë një hekur me ç'po shoh, të shohim çfarë tjetër, që nga ky moment Avi fiton shumë bonuse si çun i mirë për një nuse e cila do ja marrë shpirtin, duke i dhënë karrocën çdo ditë dhe duke çuar në supermarket. Bravo Avi, mori karrocën tjetër, ja pas ka marrë dorën dhe deri tani jemi në 48.550 lek. Të shohim se sa e ka rrënuar telebingon Avit që do t'i shkurtojmë rrogën. Bëj shaka. Atëre, mori pasta. A, pas kanë qenë në super ofertë. Prandaj dhe more këto në super ofertë. Bukur. Atëhere, jemi adekvaj të lumt Avi, për 45 sekonda ti ke shkuar në mbi 56.000 lek. E mbushje dhe aty ka bërë gati karrocën tjetër Avi me shpejtësi. Nuk e di ke shkuar tek detergjentët Avi? Shikoje, më thot Avi, ma bën me shenjë, shikoje. Ja ku jemi! Dhe Avi, Avi e di, Avi e di, sepse mban çdo javë. Mashallah, sa detergjent pas ka marrë. Më kujto Agron Llakaj kur thot Mashallah, atëre 84.000 Ariel ja ka mbushur zonjës me Ariel kur ka akoma dhe 10 sekonda të tjera. Avi, një djalë shembullor i cili po merr dhe produkte të tjera për të bërë dush ai dhe zonja. 105.000!